Mirë se erdhët në qyria. Mirë edhe njerë pa. E kupton? Që unë ti e puna të gomës. Ta kapëm direkt fjallën. Ç'ke ti? Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje të gjithëve. Shtype. Mirë se vini në episodin edhe njerë, falj. Mirë se erdhët në episodin e radhës të Mirë se vini në Ua? Toke gjumi këtu. Përshëndetje të gjithëve. Do bësh ti prezantimin. Jo, do them këtë, pastaj ti do bësh prezantimin. Okej. Të gjithëve dhe mirë se erdhët në Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në këtë episod të Qiriaz. Mirë se vini në episodin e radhës të Qiriaz Gabim. Okej. Kaloj para. Okej. Jam kurioze. Ne do bëj 50 herë këtë. Unë jam Sara. Dhe unë jam Leo dhe në këtë episod të them gjithën. Po. Ajde, edhe herë. Energjik. 3, 2, ecim. Unë jam Sara. Dhe unë jam Leo dhe në këtë episod vijojmë rrugtimin ton me histori që frymëzojnë. Welcome to QR Pod. 20 episode më parë ne nuk e dinim se çfarë na priste. Nuk e dinim sa njerëz do preknim, do vinin apo sa do ndryshonim ne vet. Sot ne nuk kemi të ftuar sepse kjo histori është edhe e jona. Dhe ndoshta për herë të parë do të jemi pas një lloj filtri. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në episodin e fundit të Qiriazi Roots podcast. Si që tashmë të gjithë e dini, unë jam Leo. Dhe unë jam Sara dhe këtë intervistë do të nisim në një mënyrë shumë të veçantë. Unë do doja të kalonim nga fakti që është episodi i fundit të shkonim një herë në Gjenes, tek episodi jonë i parë. Të kthehemi përsëri nga fillimi. Si ka qenë ai episod për ty? Plot emocione do thoja unë, plot edhe po, mund ta përmend faktin se ka qenë pak frikë e brendshme, si do shkoj, a do përfundoj apo do lejt në gjys dhe me sa po shohim, jemi aty ku duhet të ishim, jemi në fund. Emocione të papërshkrueshme do thoja unë Sara, një ide, një risi e re nga universiteti. Jam personalisht shumë falendërues Qiriazit që e mundsoi këtë podcast dhe po ta rikthej përsëri ty pyetjen mbrapa si ishte episodi i parë. Për mua gjithashtu plot emocione, ka qenë një eksperiencë që nuk e prisja ta pranoja, një iniciativë të tillë. E shikoja vetëm pak më të ndrojtur edhe përpara kamerave, po e kam parë që edhe tani gjatë episodeve të fundit, sikur ja merr pak dorën, tikin emocionet, krijon pak më shumë maturi. Po. Edhe unë dua të përgëzoj që tani në fillim që ke qenë një bashk moderatore me mua, e shkëlqyer 10 out of 10. Edhe ta them me gjithë sinqeritetin më të madh. Nga ajo kohë, pra nga fillimi, sot si e shikon veten? Do bëjmë pak Gen Z me këtë përgjigjen që do jap, dhe pse nuk më pëlqen të klasifikohem tek Gen Z, personalisht ndihem sikur jam një millennium, por do thoja 2.0. Okej, perfekt. Një ka qenë një evolim që nga episodi i parë, emocione, mësime shumë të mëdha si nga ne të dy, po edhe një falënderim shumë i madh për ato që kanë punuar dhe pas kamerave, producent, drejtoresha ekzekutive, kameramanët, ata që kanë qenë duke na parë kur regjistronim. Suporti jonë më i madh dhe shtysa jonë më e madhe. Absolutisht. Pa ata s'do ishim ne dhe pa ne s'do ishin ata. Unë kam një pyetje tjetër, në fakt, përpara se të kalojmë. Sara, një pyetje që më lind kështu natyrshëm për të bërë. Do e shohësh përsëri veten si moderatore në sezonin e dytë? Me grupin që kemi, absolutisht që po. Jam Edhe e kam të padiskutueshme, është e gjithë energjia dhe njerëzit nuk e ndjejnë atë pjesën e përpaskenës, është një suport fantastik, është energjia shumë e mirë edhe është mirë kuptimi mbi të gjitha dhe durimi. A do moderoj nëse s'do isha moderator? Ato duhet ta konsideroj pak se nuk e di. Unë kam përgjigjen, unë them jo direkt pasarën. Po mirë, unë mundova të isha pak më diplomatike, mos më bëj të ndihem keq. Sara, ose të dy, po më thuaj. Se ne të dy jemi natyra shumë kurioze. A prisje që të arrinim plot 20 episode?
të them të drejtën e thash edhe në fillim që një mendje më thoshte që do nisi dhe do lihet aty për gjys, por me 20 episode më duket sikur kemi regjistruar vetëm 5 ose 10, por 20 janë shumë dhe jam shumë i lumtur që po punoj me ty, po punoj me një grup shumë fantastik dhe shpresoj që sezonet e tjera të kenë edhe më shumë episode, se kam parë që njerëzit janë shumë kurioztar, ti ndjekin, japim feedback, janë aty gjatë gjithë kohës që Dhe gjithashtu ne jemi më confident dhe we will deliver. A ke pasur ndonjë moment që ke thënë, po kjo tani gjatë episodeve? Jo, të them të drejtën. Për ty apo? Për mua. Jo, të them të drejtën, e din, kur bësh pjesë e një projekti, gjë e parë personalisht unë shoh është energjia me njerëzit dhe se si do më shkoj puna, si do shkoj curia dhe ne bim dakord të dy që sa herë kishim për të regjistruar mezi prisnim dhe tani që e mendoj që është episodi i fundit, por fundi i sezonit. Një lapsus, na falet se në gjithë kemi episode, emocione, nuk e di a duket, në gjithë këto episode kemi qenë perfekt. Sara, përpara se të bëshim pjesë e këtij projekti, unë e dija që ti jo që ishe me më dyshje, po thjesht ideja që a do e bëj dot unë moderimin, si do jem para kamerave, trësnia nga njerëzit që do më njohin, se tani ti me realist 1% e njerëzve na njeh se kush jemi dhe din se çfarë bëjmë. A ke menduar ndonjëherë të ishe dorë? Okej, është pak e çuditshme, po në fillim kur kam pranuar, kam menduar të heq dorë. Tani nuk e konceptoj dot të hiqja dorë. Po pata edhe suportin e grupit që besuan që unë mund të përshtatesha për këtë projekt dhe ky projekt mund të përshtatej për mua. Unë jam njëri shumë social, por jam edhe shumë e ndrojtur. Dhe ishte pak ai emocioni i parë që nuk e dija doja dal, a jam e duhur për këtë lloj iniciative, po fakti që ju besua tek unë më dha edhe një shtyllë që më të vërtet besoja tek vetja, po prap, ishte një moment i vogël, por nuk duhet ta kisha dyshuar kurrë. Edhe nuk duhet ta dyshosh asnjëherë dhe unë dua një dorë trokitje për Sara nga studio. Sara ka shkëlqyer këtë ke shkëlqyer në këtë sezon dhe do shkëlqejmë akoma dhe më shumë sezonin tjetër. Sara, çfarë të ka surprizuar më shumë në këtë rrugtim? Siç thash, pjesa e ndrojtjes nuk e prita që do përshtatesha kaq shpejt me të drejtën. Të jesh komfort me kamerën, me të ftuarit. Më ka surprizuar fakti që në fillim, nga që mundosh që çdo gjë të jetë perfekt, është diçka e re, nuk e di se si mund të dalë, e curia çdo gjë tjetër, krijon një farë personaliteti që je si i ngurtë dhe duhet të shkosh brenda vijave. Tani kam filluar të kuptoj në episodet e fundit që mund të dalë edhe jashtë, mund ta shijoj bisedën. Nuk duhet jemi brenda kornizave, po bëj një pyetje, po marr një informacion. Pikërisht. Të kuptojmë edhe njëri tjetrin në fund ditës se këtu jemi për të kuptuar, të na kuptojnë dhe të kuptohemi. Të informojmë në fund të ditës. Gjitha, ky ka qenë synimi dhe pika e parë e nisjes së këtij projekti, të informojmë me informacione të duhura. Se informacione sot ka, po a janë gjitha të sakta? Jo. Ne mundohemi t'i ekzekutojmë në një mënyrë që t'i kuptojnë të gjithë, por për të kthyer pas tek pyetja jote, ndihem më e maturuar, nëse bën sens, ndihem pak më konfidente me këtë gjë dhe realisht po e shijoj shumë. Sara, do të bëj një pyetje tjetër duke qenë që të dymi të fushës së juridikut. Si ka mundësi? 2 jurist, 2 moderator, para kamerave, 2 co-host. Shiko, Leo, se ti jam shumë e sigurt që merr komplimenta gjithkohon, po ti jo vetëm unë. Tani të qëndrojmë pak tek ty, je shumë lehtësisht i komunikueshëm, je person që përshtatesh edhe me energjinë e tjetrit. Je fantastik, je fix në teamwork, je i bërë për teamwork, edhe kjo që mua më pëlqen shumë. Unë nuk di çfarë të them, tani se unë ndihem gjithmonë në siklet kur marr komplimente dhe ti je realist. Janë të merituara. Faleminderit, nuk dua të jesh asnjë pikë depresje gjitha fjalëve që the për mua, po t'i kthej përsëri në atë Uno reverse card.
Dhe do shtoj diçka shumë të rëndësishme që artikulacionin e ke 10 nga 10. Kamera të do 11 nga 10. Faleminderit. I bën të ftuarit dhe personalisht mua shumë comfort, nëse kam gabuar ndonjëherë, ke thënë s'ka gjë do ja dalim. Ke qenë Kemi pasur durim me njëri tjetrin, që është e vërtetë. Po kjo është edhe çelësi i një projekti me një përfundim shumë të mirë, bashkëpunimi dhe komunikimi, se nëse janë këto dyja, ku do ishim? Kam dhe një pyetje, a ke pasur ndonjë moment që je ndier uncomfortable, jo rehat? Me ndonjë moment Uncomfortable jo rehat nuk do thoja, por ka pasur momente që mund të çaloja diku gjatë regjistrimit, ndoshta me një ftuar, ndoshta tek pyetja, ndoshta edhe nuk e di. Ka pasur momente, po i kam kështu të zbeta, domethënë nuk më kanë ndikuar tek historia ime të moderuarit dhe të bërit pyetje ndaj të ftuarve. Nuk thjesht kanë qenë momente të vogla. Është si ajo që te tipoj më parë që ka qenë kjo gjë e vogël që por iku, është venitur, kështu që. Po pjesën për ai dyshimi për ta lënë, ndoshta siç më pyete ti mua, e ke pasur? Nuk e kam pasur në asnjë moment të them të drejtën, po t'rregojm shumë i sinqert. E kam dashur si projekt para se të vinte në jetë dhe një falënderim shumë të madh përsëri për profesor Gjokul Dedaj, ka qenë një iniciator shumë i denjë dhe i përkryer dhe faleminderit shumë që na ka besuar këtë projekt dhe shpresojmë që ta kemi kënaqur deri në episodin e fundit. Nuk besoj se kemi zhgënjur, kemi çuar deri në fund një projekt që jo shumë e kanë bërë, jo shumë e kanë nisur dhe e kanë lënë. Kështu që ne jemi ata që mbajmë stafetën për ta nisur të përfunduar deri aty ku duhet. Unë do veçoja pjesën që ne nuk kemi lodhur kurrë, kemi gjetur veten edhe deri në 8 të darkës duke punuar këtu dhe nuk kam ndier asnjëherë asnjë presion as nga Eldisi, as nga Klisman, nga askush. Kanë qenë Jo, unë do e them siç e mendoj. Mund të bësh komente sa duash. Ka qenë gjithmonë shumë ambient pozitiv. Ishim në një moment ku ishim shumë të lodhur, kishim ardhur këtu që në 8 të mëngjesit të rish deri në 8 darkës të duket si e pamundur, po ne kemi bërë, dhe ne jemi kënaqur, ne kemi pasur durimin, kemi pasur njëri tjetrin support. Ka qenë për mua një nga eksperiencat më të bukura. Dhe nuk e dia do e bëj gjë top off. Do jetë ajo lista e top ose top 10 gjërave më të mira në jetë deri tani dhe podcasti për mua është në top 10. Absolutisht. Të mbat mend kur vazhduam në fillim që po regjistronim edhe kur nuk kishim, po thoshim ku është tjetri, kur do vi ftuar i radhës, kur do regjistrojmë. Do të thënë dëshira ka qenë shumë e madhe dhe ajo që theti lodhja ka qenë e barazvlefshme me zero, kështu që ka qenë diçka që ne me vërtet kishim shumë qejf. Sara, për tek këtyre pyetjeve për podcastin, kush është Sara me të vërtet? Për publikun që nuk e njeh tamam. Është shumë e vështirë të flasësh për veten, me thënë të drejtën, por do e përmbledh me një fjali, unë jam një person që po bëj më të mirën time çdo ditë dhe po mundohem shumë çdo ditë. Unë do jem po në të njëjta natyra si fjalia që ti dhe, Leo po mundohet të jetë versioni më i mirë i vetes çdo ditë e më shumë. Dhe po, e kam një pyetje. Hajde më thuaj. Do i kthehem episodeve dhe jam kurioze të di çfarë të ka ndikuar nga episodet. Pra një gjë që ndoshta të ka frymëzuar apo Ti jem realist, çdo episod më ka frymëzuar. Është ajo që përmenda pak më parë. Synimi i podcastit ka qenë informim, dhe informimi sakt dhe me çdo të ftuar kam ndonjë fjali, paragraf që e kam me vete, e kam vath në vesh që ndoshta disa prej tyre dhe më kanë shtyrë të bëj diçka që më vërtet nuk besoja që mund ta bëja. Të guxosh, të njëjtën përgjigje kam edhe unë, është e çuditshme. Këtë pjesën e guximit edhe të marrësh iniciativa të reja është shumë e rëndësishme dhe e kam mësuar shumë gjatë këtij podcasti. Po nëse nuk guxon
çfarë po bën? Është e vërtetë. Duhet të guxosh, të paktën të marrësh iniciativë që hajt po mundom ta bëj, po ndoshta ti e bën perfekt atë gjën. Dhe ti se dihet, po Nuk i kishe dihet. qëndruar në vend, do rrihet prisje të na ngrofi dielli. Është edhe diçka tjetër, shumë të ftuar tan kanë cekur pjesën që bëj atë çfarë do, Po. dhe s'ke nevojë të punosh asnjë ditë, dhe unë ndihem ashtu. Unë po bëj atë çfarë dua dhe puna nuk ndihet punë, ndihet kënaqësi, kam motivim të zgjohem çdo mëngjes të vi, të punoj me ju, të bëjmë gjëra të reja, exciting. Unë kur të marr në telefon Sara ku je, po vi, Leo, po vi. Gjithmonë. Dhe Më ne kemi dhe fatin që punojmë me njëri tjetrin dhe edhe ajo telefonata në 10 të darkës për një shqetësim të ditës nesërme nuk ndihet fare, është çdo gjë okay. E di çfarë do shtoja dhe diçka tjetër që është e rëndësishme, me vërtet vim në punë dhe bëjmë shumë qejf dhe dëshirë. Po nëse s'do kishim këtë energjinë me njëri tjetrin, nëse s'do kishim me kuptimin me njëri tjetrin, qasjen e mirë me njëri tjetrin, do kishte qenë diçka jo e mirë. Por kemi fatin, jemi të bekuar dhe të lumtur që personalisht jam i lumtur që jam në mesin tuaj dhe shpresoj që të jemi sa më shumë vite e me radhë. Absolutisht. Sara, një episod që ke menduar që mund bëje më mirë. Të gjitha episodet e para, me të drejtën 10 episodet e para mendoj që 10? po. Ideja po e mendoja marr të kështu paktën atë të pesa, atë 5 bilancin e episod. gjys për gjysëm, me qenë se ishe Okej, 20. 10. Do doja të kisha qenë pak më e përfshirë në bisedë, po gjithmonë ishte kjo ruajtja edhe të ftuarit, t'i bënim të ndiheshin sa më mirë, mos ne nuk është të do i cënonim. Po edhe ose të gjithë diçka, kanë dalë por të kënaqur, të gjithë në fund fare kanë Absolutisht. thënë u kënaqa shumë, na kanë uruar dhe kjo është një feedback shumë i mirë edhe nga të ftuarit. ky presion ishte, pra doja që me të vërtetë ndjenin atë rahatin nga fillimi deri në fund dhe kjo më ka bërë pak më të stepur edhe për të bërë ndonjë ndërhyrje, ndoshta edition, varet. Janë gjëra që janë pjesë e çdo projekti Absolutisht. ku ne marrim pjesë. Leo, Nëse duket që është pyetje me spec. jo më vjen për qeshur, se unë e kam përgjigjen time dhe po më do e kuptosh pse po Okej. qesh. Ke pasur ndonjë moment vështirësie me mua gjatë xhirimeve Këtë pyetje do ta apo bëj edhe unë, faleminderit që vjen në trurin tim dhe kam kuptuar që duke punuar bashkë si moderator të dy kemi vazhduar të marrim mendimet dhe pyetjet e njëri po bëhemi një tjetrit. unit, energjia po përcillet çdo gjë. Moment të vështirë. Momenti më i vështirë për mua ka qenë kur doja të bëj atë video prankun që Po. nuk Nuk të pëlqen të më gënjesh. nuk më pëlqen dhe ishte dhe Sara ishte okay. Jo, nuk isha okay, unë isha prekupuar, thash do bëjmë pushim, nuk ka problem. Jo, ti nuk Mos më ma the mua hiq nuk ka poshtë. pushim. Se bëj ka, po për ty Sara, ka pas një moment që ta kam vështirësuar jetën. Jashtë mase, një herë, Jashtë jashtë mase. Ka qenë një moment po xhironim episodin me Brian Shkodranin dhe ti pate një moment dhe fillove të qeshe, po tani e qeshur është si gjë ngjitë se unë nuk po pushoja dot. Na kapi Dhe gazi thjesht të po. dyve. Me ishte problemi që nuk është të po qeshni me diçka specifike. Thjesht na kapi. Është ajo energjia dhe ajo uniti që ne. Absolutisht. Kjo është e bukur. Më diferenco, ndoshta, okay, se ne të gjitha i kemi shijuar, po disa episode për ty që e kam pas një farë impakti. Sara do veçoja një dhe më të preferuarin është me profesoresh Antigonën. Shumë episod i mirë. Një vajzë shumë pozitive, e qetë, e lexuar, e artikuluar, ka qenë një episod që kemi pas kënaqësi ta bënim. Na e bëri dhe shumë të lehtë të gjithë Absolutisht. intervistën. Ishte sikur po bënim një muhabet pa kamera. Komforti që na dha Antigona ishte Për të qëndruar te komforti, unë mbaj mend episodi i parë fare që e kemi bë pa asnjë kat, pa asnjë ngatres, asgjë, ka qenë me Liridon Mulaj, nëse e mban mend. Po, me Liridoni, po
jo vetëm e Liridonin. I pari. Okej, po flasim për të parët. Është e vërtet. Ka qenë tamam si bisedë e ngrohtë, shumë normale, sigurisht në kafe. Normalisht që librat ta bëjnë vetë momenti që të ndihet i ngrohtë, i rrjedhshëm. Po edhe me Ornelën. Me Ornelën ishte shumë dinamike. Me Ornelën ishte me vërtet dinamike dhe ka qenë shumë kështu fluide, ka qenë gjëja shumë aty ku duhet. Ornela është një personazh që me vërtet energjik, 10 out of 10. Të jep shumë energji. Edhe pozitivitet. Të zgjon. Të zgjon. Po ndonjë tjetër Sara ke? Episode që më kanë bërë të reflektoj pak ka qenë me Eri Business Coach dhe Fatjon Selimaj. Eri për shembull na dha një insight se si është të investosh në gjëra të reja, të guxosh, të manifestosh, prekën shumë tematika. Që manifestimi është gjë shumë e rëndësishme dhe ndërkohë dhe me Fatjonin ishte një bisedë shumë e këndshme dhe profesioniste. Ishte diçka që me të vërtet të tregonte sa rëndësishme është të jesh profesionist në atë çfarë bën. Unë do veçoj një episod që ishte pak sa sfidues në thonjse, se personalisht dashuria ime për Gjarprind është e pazëvendësueshme dhe Fiona. Fiona është spektakolare. Fiona për mua ka qenë një nga të ftuarat më speciale të vish në studio me Qarpër, shef vetëm Fionën dhe askën tjetër. Fiona guxon. Një gjë që Fiona e bën, ajo guxon. Dhe mbaj mend në fillim fare producenti jon Eldisi shpresonte që unë do kisha shumë frikë nga Gjarprind dhe donte një reagim, po. Duke e prekur. Po ishte mirë, ishte okay. Edhe një studente, Livia, super episod, studente shumë e mirë. Mos harrojmë faktin që kemi pasur dhe studentë shumë të mirë dhe të shkëlqyeshëm, ka qenë Erioni, Liviana, Enada. Më thënë të 3 nga studentët tanë kanë qenë shumë mirë. Erioni, një djalë që ka shumë për të dhënë, është student i shkëlqyer dhe djalë me të vërtet shumë pozitiv, gjithashtu edhe presidenti i Këshillit Studentor, kështu që Enada nga ana tjetër, vajzë shumë pozitive, shumë e mirë dhe ishte kënaqësi. Kemi bërë një 2 shaka që unë i mbaj mend. Kënaqësia juaj. Pastaj te Liviana shumë e zgjuar, artikuluar, Liviana është kënaqësi të bësh një bisedë, unë kam gjithashtu dhe studente dhe ishte ndryshe ta shifja në një aspekt tjetër. Se si e shef nga ana e të qenurit studente. Gjithashtu ka qenë edhe Diana. Një vajzë shumë bukuroshe që na dha një aspekt tjetër që bukuria nuk është thjesht të qenurit e bukur, por është brenda. Është komplet nga brenda jashtë, absolutisht. Do veçoja edhe një episod tjetër që ka qenë i pari dhe në thonjza ajo hapi lojën. Pak i frikshëm si episod me Enidën. Enida është shumë artikuluar, është shumë e lexuar dhe ka një përgjigje për çdo gjë. Është shumë frymëzuese. Se duhet të kesh përgjigje, po përgjigje të sakta që bëjnë sens. Enida është një profesioniste, është e zonja në atë ç'a bën dhe është për të marrë shembull për mendimin tim. Duke qenë që kemi pas shumë të ftuar, do e bëjmë në këtë lloj mënyre ti thu. Unë them një emër, ti thua një fjali, ti thua një emër, them një fjali? Absolutisht, ashtu bëjmë. Vazhdojmë? Si te quick fire round. Okej, po. Alessandro Palini. Ka bërë shumë mirë që ka sjellë sportin e padellit në Shqipëri. Briani na dha një insight mbi marrëdhëniet e të rinjve midis njëri tjetrit, mbi shoqërinë shqiptare dhe pjesën e rinis. Po Aurel Kujtimi? Aureli, një inovator shumë i mirë në problemet studentore. Emër tjetër, Eksena. Eksena ishte shumë informuese. Perfekte dhe për mua. Eksena na la aty me mendjen plot. Mu duk sikur ishim në një therapy session. Dolëm nga aty me pikpyetje, me përgjigje, ishte episod shumë i mirë. Po Niko? Niko, një histori suksesi i Kolegjit Universitar Qerjasi. Po Raguza. Bisedë shumë e këndshme. Bisedë e këndshme, ishte spontane. Ka qenë episodi më spontan që kemi bërë. Erdhën atë ditë, intervistuam atë ditë dhe aq me qef e kishin sa
Kishin ardhur të dy bashkë me kolegen nga Zyra Internacionale, donte dhe ajo të intervistoj. Unë e shijova. Po Valbona, kolegja jonë e dashur. Valbona, duke ditur shumë mirë tipin e Valbonës, duke qenë që punojmë, më bë shumë qefi që e pranoj ftesën që t'ishte pjesë e një nga episodeve dhe di të them që është vajzë shumë punëtore. Dhe ishte kënaqësi ta kishim si të ftuar vërtet. Po pjesën që ne prekëm pak edhe botën e maturantëve, të mbahet më Gjeni? Po, yes, më mbahet mend Sara. Gjeni ishte një frym shumë e re dhe shumë ndryshe nga brezi i saj dhe më bë shumë qefi që ishte pjesë e podcastit tonë. Edhe fundi ja kjo ishte e gjithë ideja e fillimit të podcastit, të informojmë të rinj, po edhe maturantët që kur të bëjmë pjesë e një universiteti dhe shpresojmë që të zgjidhin qiriazin, të kenë informacione të dobishme dhe të duhura dhe praktike gjithmonë. Absolutisht. Duke qenë që i mbyllëm të gjithë episodet duke i përmendur se cili nga pak dhe shpresojmë të mos kemi harruar askënd dhe nuk besoj ta kemi harruar. Sara, si e pret të jetë sezoni i dytë? Kësaj radhe mendoj që ne e dim se çfarë na pret. E dim ku janë pikat tona të dobta, ku janë pikat tona të forta dhe ku mund të fokusohemi më shumë për të nxjerrë edhe një produkt që të tjerët e përthithin pak më mirë. Informacionin të paktën që ne duam të përçojmë. Sara, erdhi momenti që nuk do doja kur të vinte. Quick fire round i fundit për këtë sezon. Unë kam përgatitur disa pyetje për ty. Gjithashtu dhe unë. Pasi nuk ishe përgatit? Absolutisht jo, ne vim gjithmonë të përgatitur dhe as nuk e dyshojmë kur. Do doja ta nisja unë. Okej. Viralitet apo ndikim real, Leo? Ndikim real. Solo apo gjithmonë duo? Në trips apo në punë? Në punë, këtu si qemi bashkë. Bashkëpunimi të jep përfundime më të mira gjithmonë më. Kështu që gjithmonë duo. Podcast pa mua apo pa ty? Pas një nga ne të dy. Nëse do bëj. Këto ishin pyetjet e mia. Je gati Sara për pyetjet e mia? Po, shumë gati. Perfekcion apo spontanitet? Fatkeqësisht anoj nga perfeksioni, po do doja të zgjidhja spontanitetin. Meqense se e kam dorë të lirë. Okej. Të jesh VIP apo të kesh histori reale? Të jem VIP. Unë nuk do doja kur të isha VIP. Histori reale. Po ti je një very important person. Jo, unë jam thjesht një person. Jo, që po ti je bëj një më të very mirën important tim. person. 1 milion shikime apo një mesazh që prek? 1 milion shikime mendoj që do e merrte një mesazh që të prek, por në esencë do zgjidhja mesazhin që të prek. Sara, këto ishin pyetjet, nuk ka një dënim për ty. Si ka mundësi se ti gjithmonë e ke një në xhep, një dënim. Një as në mend. E di që e ke një në mendje. Unë kam një dënim për ty, Sara. Po të dëgjoj më shumë vëmendje? Unë e di që ku ke qenë ti një vajzë e vogël. Po. Sara, unë kam një dënim për ty, Okay. si gjithmonë. Unë e di shumë mirë që kur ke qenë e vogël, ke pas shumë dëshirë të kaloje kohë me tablot, me penelat, me bojrat. Do doja shumë që të çoje të merri në studio pikturën që ke bërë kur ke qenë e vogël dhe na e tregosh të gjithëve. Atëherë, mua e vogël prindrit më çonin në kurse të ndryshme, kam bërë piano, kam bërë kërcim, një ndër to ishte edhe piktura dhe në pikturë çuditërisht më vinte dora. Këtë e kam bërë 12 vjeç. Shumë e bukur. Unë ta kam thënë që në fillim. Nga Van Gogh, nuk e di se si është akoma këtu, por e vlerësoj që ju mbani tek studio. Gjithmonë do jetë pjesë e studios së dytë në sezonin e dytë përsëri. Sigurisht se e kam bërë për ju. Faleminderit. Dhe kam edhe unë një dënim për ty. Leo, ta nisim pak me pasionet e tua, ndoshta se ti je një person që ke shumë pasione, je dhe shumë i talentuar. Faleminderit Sara. Dua të ta lë dorë të lirë, por na improvizoj një nga talentet e tua.
Unë kam shumë talente. Një ndër to është muzika që ka qenë pjesë e rrugtimit tim në kaq jetë derisa jam më sot dhe do jetë akoma dhe më shumë. Çfarë do tani të këndoj? një balat të shkurtër. Ndihem në sikletë të them të drejtën, por çfarë këngë do? Ke ndonjë preferencë? Këtë duash ti? Këtë dua unë. Okej, po këndoj një këngë që kam kënduar shumë i vogël, është nga grupi Hillsong, Ocean. Okej, tash do të thënë ndonjë qingj i vogël rimendueshëm se të Po edhe vogël. mund ta bëjmë qingj i vogël rimendueshëm. Se bëj shaka, ajo këngë është shumë e bukur dhe më ka shoqëruar për shumë vite me radhë kur kam qenë në momentet e mia më jo të mira. Po këndoj vetëm refrenin. Spirit lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Na ndiqni këto vite ka shumë projekte. Sara më bëre të dalë pak nga jashtë comfort zone-it tim, se ma merrte menja që do këndoja në këtë. Ti e komfort me çdo gjë, Leo. Je njeri lehtësisht i përshtatshëm edhe kjo është gjëja më e bukur. Edhe ti Sara, e jotja. Po ta them një fjali përpara se ta mbyllim. Ka qenë një kënaqësi te masa shumë e madhe për mua të bashkëpunoj dhe të punoj me ty dhe shpresoj që sezonin e dytë të jemi përsëri bashkë. Dhe diçka që do të bëja një pyetje, çfarë ka ndryshuar në marrëdhënien tonë që nga dita e parë deri më sot, jemi bërë si ato miq që siç e përmendë edhe në orën 10 të darkës për të marrë në telefon, mund të më marrësh, jam aty dhe të faleminderit shumë. Është kënaqësi vërtet, është çka ka ndryshuar nga fillimi deri tani, ne që në fillim we clicked dhe tani thjesht sa thellohet shoqëria. Erdhi momenti jo i shumë pritur, por na duhet ta mbyllim. Dhe do e mbyllim duke i premtuar të tjerëve që do ketë një sezon të dytë. Do e ketë një sezon të dytë dhe ne mezi po e presim. Apo jo Sara? Absolutisht, 20 episode më vonë ne jemi akoma këtu. Sara, 2 minutat e fundit si do e shfrytëzojmë me një mesazh për të rinë, mendoj? Mendoj e rëndësishme për ta është të guxojnë, të provojnë gjëra të reja dhe të ndjekin pasionet e tyre, sepse jeta aq sa është e gjatë është edhe shumë e shkurtër, të bëjmë gjëra që na bëjnë të ndihemi mirë. Po ti Leo? Unë do them të drejtën, do i thoja të gjithë të rinjve të ndërojnë, të luftojnë për ato që duan, se as Leo nuk e dinte që sot do ishte këtu duke moderuar, dhe pse ka qenë një ëndër e ime të moderoja, dhe ja ku jam. Mos i lini ëndrat për gjys, luftoni, besoni tek vetja juaj se çdo gjë është e prekshme dhe e arritshme. Si ne, që 20 episode më vonë jemi ende këtu, dhe ky është vetëm fillimi. Duke ju falenderuar pafund për çdo mesazh, çdo moment suporti, çdo ndjesi dhe emocion që na keni dhuruar në këtë sezon, ju urojmë pushime të mbara. Dhe bashkë do të shihemi në shtator në sezonin ton të dytë të Qirazi Roots Podcast, ku ne do të vazhdojmë misionin ton të frymëzojmë përmes edukimit. Shihemi. Qirazi Roots Podcast ishte zëri të gjithëve. 20 episode, 20 të ftuar me 20 histori që tregojnë se rinia nuk pret, por rinia vepron. Nga ëndrat tek sfidat, nga pasiguria tek suksesi, ku çdo bisedë ishte një hap më afër versionit më të mirë të vetes. Këtu të rinjtë dhe profesionistët nuk erdhën vetëm për të folur, por ata ndikuan, frymëzuan dhe ndërtuan. Ky podcast nuk është thjesht një platformë, është një lëvizje, dhe ky ishte vetëm fillimi. Mos haro kurrë që ti je një i ri dhe ke një zë të cilin bota ka nevojë ta dëgjojë.